Mirëmëngjes për juve shikues të nderuar. Dje Komisioni për Buxhet dhe Financa ka refuzuar një mori amandamentesh që të përfshihen në kuadër të projekt buxhetit për vitin 2022. E një prej tyre është edhe çështja e pagave për specializantët e mjekësisë. Për të diskutuar për këtë këtu kam të ftuar Dion Musliun, përfaqësues i Këshillit të Specializantëve. Nderuam falënderim për gjonë ju. Falënderim shumë për ftesën. Mirëmëngjes. Dje Komisioni Parlamentar për Buxhet refuzoi pagat dhe me ditjet për specializantët, çka nënkupton kjo për juve? Fillimisht kisha dashur me tregu për publikun se kush janë specializantët. Specializantët janë mjekë të përgjithshëm të cilët janë në shkollimin specialistik. Shkollim specialistik i cili zgjohet 4 apo 5 vjet varësisht prej programit dhe fillon pas përfundimit të fakultetit të mjekësisë që është 6 vjet, pra ne i marrim 300 kredi nga studimet, plus kemi edhe 6 muaj të stazhit si mjek i përgjithshëm dhe mandej kemi të drejtë të aplikojmë për shkollim specialistik ose për specializim. Një specializant pas përfundimit të shkollimit specialistik bëhet specialist dhe mandej ka të drejtë pra që të jetë person përgjegjës ose është kompetent për trajtimin e personave ose pacientëve ose qytetarëve tonë. Ne si Këshilli Specializantëve kemi bërë disa kërkesa cilat kanë qenë fillimisht kthimi specializantëve me subvencione në të rregullt ose atyre me vetfinancim në të rregullt dhe pagesat e kujdestarive të cilat ne i mbajmë. Për shkak se pra do të thotë ka specializantë që punojnë pa para edhe disa me pagesë. Pse ndodh kjo? Po, do të thotë në momentin që është hapur konkursi nuk ka pasur mjete financiare sipas ministrisë ose qeverive të kaluara që kanë hapur konkursin dhe numri ka qenë tepër i madh i mjekëve për shkak se 4 vite nuk ka pas fare konkurs për specializime dhe është grumbulluar një numër i madh i mjekëve dhe stomatologëve rreth 1000 të tillë që kanë qenë duke pritur hapjen e tyre. Në këtë kohë kanë ikur jashtëzakonisht shumë mjek për shkak se nuk kanë mundur që të presin më gjatë hapjen e këtij konkursi dhe në momentin që është hapur nuk është hapur me financim për të gjithë, mirë po një pjesë kanë përfunduar në kontratat me vetfinancim që do të thotë borra financiare për 5 vitet e radhës ka qenë e familjeve të tyre për 5 vite. Çfarë orari? Orar të rregull? Orari është i rregull, do të thotë 8 orë në ditë për çdo ditë të javës, plus janë kujdestari. Si pas udhëzimit administrativ, minimum janë 2, mirë për 2 kujdestari 24 orëshe, të cilat pra përfshin të gjithë ditët e javës, për shkak se edukimi specialistik është i shtrirë në 7 ditë të javës, dhe përvec se janë 2, nevojat e klinikave dhe spitaleve rajonale në tërë Kosovën është të ketë shumë të tepër specializant gjatë këtyre, gjatë kësoj periudhe. Dhe rrëdhimisht cili specializant mban afërsisht 5 kujdestari 24 orëshe gjatë muajit, që i bjen janë dikur rreth 120 orë ekstra prej 140 orëve të cilat i kemi. Pra, mesatarisht një specializant punën 250 ose më tepër orë në muaj. Dhe tash nëse shohim me punu 260 orë në muaj dhe të mos paguhet, atër kjo është me të vërtet diçka absurde, sepse në asnjë nivel kudo qoftë profesional nuk ndodh që një punëtor të punoj për kaq shumë orë dhe të mos paguhet. Pse ka ndodhur kjo prej vitesh, pse nuk janë pagu? Pra, kjo është një problem i madh i cili pra, asnjëherë nuk është trajtuar, asnjëherë nuk ka qenë i konstruktuar mirë në mënyrë detajore, dhe për shkak të kësaj ka ndodhur pikërisht kjo, që të grumbullohet një numër i madh i mjekëve të përgjithshëm, pa pasur hapje të konkursit çdo vit ashtu si që ndodhë në se cilin vend të botës, është e caktuar koha dhe në madje dhe në vendet e rajonit, është e caktuar dhjetë koha një herë ose dyherë brenda vitet, hapet konkursi për specializime, më ndej konkurojnë dhe në bas të kriterive pranohen. Tek ne ka pasur gjithmonë, pra herën e fundit nuk është hapur konkursi për 4 vite. Dhe duke pasur këtë dhe duke pasur parasysh numrin e madh të mjekëve që diplomojnë, atër kjo ka bërë që të grumbullohen afërsisht 1000 mjekëve stomatolog të diplomuar, të licencuar, të cilët kanë qenë në pritje të shkollimit specialistik. Duhet të theksoj që një mjek i përgjithshëm i cili nuk është në specializim, atëherë ai nuk mund të shërbejë ose ai është i limituar për të ofruar shërbime. Prandaj është e domosdoshme që dhe ashtu ndodh pra gjithkund që të hyjë në proces të shkollimit specialistik, të përfundoj specializimin dhe të bëhet specialist. A ka shumë është e obligueshme? Për me vazhdo tutje? Po, është e obligueshme për me mujtë me ofru qytetarin shërbime. Mirë, tash së fundi ju edhe protestuat për këtë këto problematika. Cilat janë kërkesat e juaja konkrete? Ne i kemi
4 kërkesa, për i cilave 2 janë absolut thelbësore, është kthimi i specializantëve me vetë financim në të rregullt dhe pagesa kujdestarive të cilat i mbajnë. Të dy këto ne besojmë se janë shumë të gjëra të cilat me vullnet të mjaftueshëm politik mund të rregullohen, për shkak se edhe implikimi buxhetor nuk është as i madh. Një pjesë e këtyre specializantëve me vetë financim marrin subvencione. Çka do të thotë kjo? Subvencionet janë paga të cilat i marrin, mirëpo nuk i marrin në kohë të caktuar, dhe nuk i marrin çdo herë në secilin muaj me radhë. Pra, herë i marrin një muaj, mandej 2 muaj presin e kështu me radhë. Në njëjtën kohë, këta që janë të marrin subvencionin nga Ministria e Shëndetësisë. Sa është kjo lloj subvencioni? Është e barabartë, afërsisht është e barabartë me pagën të cilën e kanë. Por gjithashtu janë dikun është një numër i madh i tyre të cilit nuk marrin fare subvencione. Sa herë në vet i marrin këto subvencione? Normalisht është e supozuar se ti marrin çdo muaj, mirë, po nuk i marrin për arsye të ndryshme. Pra, asnjëherë ata nuk e kanë stabilitetin financiar adekuat, dhe kur nuk e stabilitet financiar, atër nuk është as emocional, as familjar dhe as gjithjetër, përshka këse vënohen nuk dalin me regull. Mande i kemi rrëth 463 prej tyre të cilit nuk kam fare e më këtë financiar, dhe kjo dhe të që ata nuk morrin as një kujdestari. Pro i kemi disa që nuk morrin as subvencioni, as kujdestari, pra dhe punojnë 250 orë pa as një cent, që është absolute papranueshme për së cilin. Implikimi buxhetor do të ishte shumë i vogël nëse e shohim që janë diku rreth, do të thotë, për mi pagu krejt, duhen rreth 1.600.000 euro, dhe nëse shohim ata që marrin subvencione janë rreth 1.300.000 euro që shpenzohen. Nëse i kthejna e bëjmë barazimin, atëherë duhen veç edhe një parafërsisht mbi 300.000 euro për me bë balancin. Ne kemi pasur një takim me Komisionin për Financa, aty ka qenë prezente edhe ministri, gjithashtu edhe deputetet e këtij komisioni. Takimi ka qenë i mirë, por jo ajo që ne kemi pritur. Për shkak se sipas ministrit është një tavan ligji për tavanin e pagave që nuk lejon të kthehen. Atëherë Ministria e Financave ose Ministria e Shëndetësisë, ata duhet të gjejnë një zgjedhje. Pra, për shkak se nëse është buxheti kaq nuk kërkohet implikim i madh buxhetor, atëherë mund të bëhet ndonjë rregullim i caktuar prej anës tyre që subvencionet ose kjo paga subvencionit çdo që i themi të jetë rregull, të aplikohet në datë caktuar dhe gjithashtu të mundësohet mandej pagesa e kujdestarive. Në fund ju refuzua kjo nga Komisioni për buxhet përfundimisht. Cilat janë tash pas këtij vendimi të Komisionit për buxhet që të mos përfshihet kjo edhe në vitin 2022? Duke marrë parasysh që ministri i Ri i Shëndetësisë ka pasur ose në konferencën e parë të tij për media ka treguar që qëllimi i tij primar është mbajtja e trurit edhe mos, do të thotë, kthimi i trurit, ashtu të themi. Ne kemi kërkuar një takim me të dhe po presim që të na lajmëroj për një takim, të na pres në takim, të diskutojmë dhe të shohim mundësitë dhe qëndrimin e Ministrisë së Shëndetësisë ndaj nesh. Ne kemi paralajmëruar gjithashtu një protest tjetër për nesër, kemi pasur një marsh javën e kaluar, nuk jemi të përfshirë me asnjë, për shkak se shpeshherë po shohim që po jepet një farë lloj konotacioni politik, nuk jemi të përfshirë me askënd, thjesht jemi një grup përfaqësuesish të krejt klinikave që jemi bërë bashkë për me i përfaqësu prezenca tona. Nuk do të ishe shumë a mirë për neve nëse ishim kënë shkollim edhe në dukim. Nesër prej orës 9 deri në orën 11 do të jetë protesta para Ministrisë së Shëndetësisë, ashtu që të presim dhe të njoftohemi për një takim me ministrin dhe të shohim se ku është procesi pra për t'i kryer këto zgjidhje. Duhet të theksohet që Kosova ka një krizë, ndoshta kriza është e vërtetë që ka filluar shumë kohë më parë, nuk është adresuar asnjëherë në mënyrë adekuate. Vetëm këtë vit kanë ikur mbi 130 mjek dhe nga hulumtimit të cilin e kemi bërë ne janë rreth 170 të cilët janë në proces të ikjes. Çdo herë më tepër janë të gjithë specializantë. Të gjithë janë specializantë. Mosha mesatare e tyre është rreth 31 vjet. Pra, për me përfundu në kohë fakultetin e mjekësisë është 24-25, plus stazhi afrohet rreth 26 vjeç, që do të thotë mosha mesatare, plus nëse e shohim që 4 vjet s'ka pasur specializimi, i bjen se krejt këta janë mjek të rinj, sapo kanë përfunduar studimet, janë në specializim, mirë po që nuk kanë mundur të presin më ose të vazhdojnë të mbajnë me këto kushte financiare. A do të thotë që edhe në rast se nuk bëhen këto
pagesa për vitet e ashme që kjo trendi ikjeve të rritet? Definitivisht, definitivisht, po ajo që ne kemi kërkuar vazhdimisht është kushtet e mira, pra të kemi edukim të mirë fillt specialistik dhe të kemi pra kompenzimin financiar për shkak të punës që bëjnë. Ne jemi në edukim, mirë për njëjtën kohë ne jemi në punë dhe kontrata jo ne specifikojnë. Ora e edukimit specialistik është e barabart me orën e punës, pra ne jemi në punë sepse ne kryejmë punë në klinika dhe në spitale rajonale apo në mjekësim familjare, varsisht ku është specializante i atribut. Të keni bëni punën si se cili mjek tjetër? Nuk jeni si praktikant? Jo, nuk jemi si praktikant. Ne jemi të thirrur për të bërë punë, ne bëjmë punë dhe gjitha ato probleme ose dilema të cilat ne nuk mund t'i zgjidhim vetë, atëherë jemi në konsult me specialistin tonë, varsisht qysh është e organizume struktura në klinik dhe në basë kësoj pra e kryim punën tonë. Në këto dy vitet e fundit në kohën e pandemisë, a jeni asistuar ju dhe ajo është shtuar punë, a jeni shfrytzu ma shumë? Kjo është gjëja më e mirë si kësha dasht me përmend. Gjatë pandemisë, ne kemi punuar si vullnetarë. Kemi punuar si vullnetar në Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, kemi punuar si vullnetar në klinikën infektive, në përpikat kufitare, në qendrat mjekësisë familjare. Krejt këta që janë tash në specializim, kanë punuar si vullnetar ose kanë qenë linja e parë. Kur kemi hynë specializim, kemi qenë ata të cilët minimum 20 veta, vetëm në Prishtinë, vetëm në ŠKSU-kë, minimum 20 veta gjatë valjeve të pandemisë, kemi kujdestaruar nga 24 orë. Dhe të thëtë nëse logaritëm mjekësin sportive, klinikën interne, infektivën, pulmologjin, ginekologjin dhe pediatrin, pra njësit COVID. Minimum janë 20 specializant që kanë kujdestaruar gjithë natë. Kur po vjen koha që të kemi një valjë të COVID-it, dhe të porritet numri shumë i madhë, nuk po është e mundshme me u mbajtë për shkak të stafit, atëherë të parë që thirën janë specializantët. Pse sepse janë tri, zakonisht nuk kanë smundje për cilëse kronike, munden me i bobol edhe nivellit të punës, krasje me personelin shëndetësor, edhe ashtu në moshtë të shtu. A jeni asistuar me subvencione, me ndihma të cilët janë shpitalë për mjekët? Na është thënë që do të paguen të gjitha këto kujdestari, e se cili specializant minimum, po thëmi ka mojtë 5-6 në COVID ose ma tepër, ata që kanë qenë të regullt janë kompenzuar. Ata që s'kanë qenë, pra ata që janë në këtë kategorinë me subvencione pa MK-t, i është thënë që nuk mund të paguen për shkak se nuk kanë MK-t, pra i kanë bëjt kujdestarit në COVID, kanë riziku vetën dhe familjen e tyne, edhe nuk kanë marë kërfar kompenzimi financiar, por janë obliguar që të shkojnë në përmjësit COVID. Gjithashtu, gjatë procesit e vaksinimit, kemi qenë dikun rrëdhë 600 specializant prej qeshorit e deritash që edhe mëtej po vazhdojnë, që kanë qenë gjatë procesit vaksinim. Pro, kur po është nevoja kritike akute me regullu një problem, për regullot me specializant, me mjek 3, sepse jemi rrëth 1.200 mjek, total Kosova i ko 4.600 mjek, specialist dhe specializant dhe mjek të përgjithë. Rase nuk realizohen këtë kërkesat e juaja, a do t'i jeni prap të gatshëm të punoni vullnetarisht nëse ka ndo një kriz të re? Ne fillimisht jemi profesionistë shëndetësorë, edhe nuk mundemi me lanë popullin me vujtë. Ne kërkojmë mbështetje nga populli, dojna që populli me na kuptu, fillimisht, me e kuptu drejtë kush jemi ne dhe cili është problemi jonë, dhe si profesionistë shëndetësorë normalisht që ne kena mjë përgjigjë, sepse s'kemi pritu asniherë me u përgjigjë. Sa dhe që ka qenë e vështirë, sidomës në fillim të pandemis, ka qenë këgja e vështirë me thonë, okej, unë e përshkoj në infektivë, ose përshkoj aty, ose përshkoj në kufi. Kemi njerët të cilit kanë ullëtu prej qendrave të ndryshme në pika kufitare, pas një mbështetje financiare. Jo personalisht, përdo me u këthy tek ata të cilit kanë interes të largohen nga vendi si shkak i kri këtyre kushteve. Jo personalisht, a keni menduar edhe i ken si shkak i këtyre sfidave tyre? Unë e kam menduar personalisht, pra si dian, e kam menduar disoherë, mirë po gjithmonë, kam thënë që jo, unë do të tentoj të jam ai që kam e dhënë kontributin maksimal, dhe kjo është arsyeja pse jam në studio, sepse unë po du që unë dhe kolegët e mi të jemi në Kosovë edhe të kontribuojmë për vendin tonë. Sa do që është e vështirë, unë dua që të luftoj që me u regullu kjo punë një herë e mirë. Jam angazhuar edhe për në pandemi, si vullnetar jam angazhuar edhe për hapjet konkursit, specializimeve dhe tashja po angazhuem për sëri që të regullohet ky problem një herë e mirë. Ne nuk jemi persona politikë. Unë nuk dua që të jem sot në studio me ty. Për më vjen keq. Mirë po, është e obligume ose duhet që të mirëmi me këtë punë që të regullohet. Për shkak se unë që ditem se qysh është dhe mundshme mos me po këtë problem. Nëse i kemi moshën mesatarë... Sa është numër të tali krejtë këtyre specializantët të cilit kanë këtu sfida? Jemi rrëth 1.000 specializantë, 580 janë me vetë financim. Pra, kurse krejtë në 1.000 nuk në paguen kujdestarit, ose paguen vetëm 2.
me numër të specialistëve Kosova është më shkesi në rajon. I ka vetë 89 për 100 mijë banor, Serbia i ka 211, Malizi 200, Kroacia është më mirë te 246 për 1000 banor. Mosha mesatare e mjekut është dikon rreth 56 vjet në Kosovë, që i bjen për 5 vitet e ashme ose më tepër kanë më dalë më shumë se gjysa në pension. Dhe një specialist edhe nëse një specializante për fundën specializimin në Kosovë, prap i duhet përvoja për me e zavendësuar një specialist me përvojë. Mirë Dian, falënderoj shumë për kohën e juaj. Falënderoj shumë për juve. Me shpresën se do t'ju plotësohen këto kërkesa specializantëve, po përmendojmë këtë intervistë, shihemi nesër.